Shenjtori i ditës. Më 18 të këtij muaji festojmë kujtimin e atit ton Leon, Patrik i Romës. Kujtimin e dëshmorëve Parikorio dhe Leon nga patra e Azis së vogël, kujtimin e dëshmorit Piulio, kujtimin e shënagapit Peshkop Sinai nga Frigjia bashkë me Agripën, Viktorin, Dorotheun dhe Theodunin nga Kapadokia, të cilët u martirizuan në shekullin e 4. Kujtimin atit ton Thoma i par, Patriku i Konstantinopolis, kujtimin e oçonarit Kozma, themelues dhe igumeni i manastiri afër qytetit Vladimir të Rusisë në shekullin e 15. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Perandoresha Pulqeria. Perandoresha Pulqeria lindi në vitin 399 dhe ishte bija e perandorit Arkat në vitet 395-408 dhe motra e shën Theodosit. Ajo u martua me plakun Marcian. Perandoresha Pulqeria në vitin 439 thiri sinodin e tretë ekumenik në Efes. Vite më vonë ajo do të vizitonte qytetin e Antipatreas në Idiri, pra Beratin, të cilit do t'i vinte emrin e saj Pulqeriopolis. Gjithashtu Perandoresha Pulqeria ndërtoi edhe manastirin e Shën Maris Vllaherna. Dëgjuat shenjtori i ditës.